Përshëndetje. Përshëndetje. Po presim vetëm edhe pak sot të inkuadrojmë gjithë pjesë masët në mënyrë që t'ja fillojmë ligjëratën e sotme. Ok, pra po fillojmë pa humbur shumë kohë. Përshëndetje gjithëve, faleminderit që jeni pjesëmarrëse edhe një herë në ligjëratat virtuale që ne ju organizojmë. Shpresojmë që gjithë për ju keni pas një weekend këndshëm. Kurse besimtarëve musliman ju urojmë festën e Bajramit. Për ata që nuk e dinë, unë jam Shpëtim Shujaku, jam menaxher i projekteve tek organizata Germin. Kjo është ligjërata jonë e katërt virtuale dhe teta në përgjithësi të projektit Diaspora Ed. Ky projekt ka për qëllim zhvillimin e ligjëratave interaktive në mes profesionistëve nga diaspora dhe nxënësve në Kosovë. Ky lloj projekti do të jetë një lloj shkëmbimi eksperiencash dhe njohurish në mes të atyre dhe do të ndihmojë në parafrimin e perceptimit si të nxënësve, po ashtu edhe të pjesëtarëve të diasporës ndaj njëri tjetrit. Ligjëruesja jonë e sotme është një vajzë nga Kosova, e cila për momentin gjendet në Sudanin Jugor, ku është angazhuar si zyrtare administrative në misionin e Kombeve të Bashkuara në këtë vend. Mirë po tematika që Lavdia sot dhe ta shtjeloj, Lavdia e Zymbirë, ka të bëj me një hobi të saj, i cili është udhëtimi në përvende ndryshme të botës. Kështu që pa humbur kohë, ja jap fjalën Lavdis dhe shpresoj që kaloni sa më mirë në këtë ligjëratë. Faleminderit Shpëtim, faleminderit Germinit për ftesën, është kënaqësi me u kthy me bashkëpunu prapë me Germin, tash me një kapacitet tjetër. Pak për mu, për ata që nuk njohen, unë jam, si që thash, Shpëtimi Lavdi Zymbirë, jam nga Gjilani, e zhvendosur si shumica e Kosovës në Prishtinë, po tash jam zhvendos prej nëntorit të 2018-ës në Sudanin Jugor. Me qenë se jemi këtu për të folë për udhëtimet, do të alo pjesën tjetër pas, përshka shkurtimisht si kam fillu me udhëtu, prej nga pasioni për udhëtimet, mendoj që ka pas shumë rëndësi fëmiria ime e hershme, kam lexu shumë, më ka interesu me lexu edhe librat të hapin atë botën, të ofrojnë mundësi me udhëtu me një farë mënyre duke lexu. Edhe pasaj kur fillon edhe tjepet mundësia që atë udhëtime mos mi bo veç me mendje, po mi bo edhe fizikisht, fillon krijohet ajo ndjesia që sa ma shumë që viziton vende, sa ma shumë që një e kupton që dhe pak edhe ke dëshirë me po edhe ma shumë. Pasaj, thot, udhëtimin e parë që e kam bërë ka qenë në Francë, ku kam qenë shkollë të mesme, besoj mosha e pjesëmarrësve të kësaj bisede. Edhe ka qenë një takim me tri moshës time prej gjithë botës, si që ka qenë ajo takimi parë me atë shumë njerëz të komësive ndryshme, edhe e ka kriju atë ndjenjen e çuditshme, për shkak se në Kosovë shumica kemi jetu me një komunitet të mbyllur, dhe më thonë, unë kam jetu me shqiptar, komunitet e tjera kanë jetu me zvete, nuk kemi pas atë shumë komunike me zvete. Po atje do të thotë jam përballë me trim prej gjithë botës dhe ka qenë interesant. Pastaj, kur kam fillu të punoj, një kohë kam fillu me qeverinë e Kosovës, një për ministrive, më shdojnë rasi prapë për mes punës, vizitoj disa vende, pastaj në për punë të tjera, kam vizitu prapë vende të tjera, dhe ka qenë paka shumë work and travel, edhe punë dhe ullëtër, po sa më shumë që kam pa vende të tjera, më ka interesu me kuptu edhe vende të tjera. Pasaj gjatë dy viteve që kam jetu në SBA, ku mundësia me udhëtu brenda për brenda SBA-s është shumë më e lehtë, për shkak se s'ke nevojë për vizat, janë 50 shtetet që ofrojnë gjithçka.
edhe ajo ka ka ndiku mas andej që me, veç me me ushtu dëshira për me pasa ma shumë pjesë botës. Bota shumë e madhe me, me kalu të gjithjetën tonë me, me një vend të vogël si, si Kosova, po edhe në qëpar të vend jeshtë, ja, ja vlin me me pa diçka tjetër. Po po kthejem të ata jo agenda që kemi me folë për sot, ku mundemi me uthtu me pasaport të Kosovës. Me, nuk e di nëse ka diku shpytje, mundemi përmes chatit me me i banë ndërko, po vazhdojmë për pjesën e parë, në të ku mund të uthtojmë me pasaport të Kosovës. Fatkeqësisht, nuk është e lehtë me udhëtu me pasaport Kosovës, për shkak se ka shumë vende cilat nuk mund as të vizitojmë, për shkak se kemi pasaportën e Kosovës, për shkak se nuk na njohin shtetin, ose nuk na njohin dokumentet e tona. Si për shembull është Afrika e Jugut, është India deri von, sa do të që ndoshta gjonat po lëvizin pak a shumë, është pasaj është Kuba, ka disa vendet të tjera, për shembull Indonezia, ka përjashtime, me gjithat, ka përjashtime për qytetarët Kosovës që jetojnë që kanë leje qëndrim në për vendet e tjera. Mirë po, unë gjithto informata që po jap, e kanë fjallin për qytetarët të Kosovës që jetojnë Kosovë, nuk kanë ndonjë dokument tjetër, nuk kanë ndonjë pasaport ose në shtetësi tjetër. Pasaj ka disa vende cilat mund t'ju vizitojmë pa viza. Na natyresht, përveç vendeve që kemi për rreth, vendeve fëqinje, Turqia, ka disa vende të tjera cilat janë me viza në bërritje. Do të thotë, kur arrim në aeroport të marim vizën, si për shembul rasti Jordanis, pasaj është Haiti. Ka disa vende masandej që ofrojnë mundësin për t'i vizitu nëse ke një viz të vlefshme amerikane ose një viz të vlefshme Schengen. Me viz amerikane mund të vizitash për shembul shumicën e atyre vendeve në Karaibe. Unë kam shku në Republikën Dominikane që është një vend shumë i veçantë. Pasaj mund të shkoj në Meksik me vizë amerikane, që përndryshe me pasaport Kosovës nuk ka mundësi të aplikosh për një vizë meksikane. Nuk e di nëse nëse nxënësit që janë në këtë chat kanë apliku deri tash për ndonjë vizë për ndonjë shtet. Është po do ta shohim, kemi përgatit disa polls, disa anketa, të shohim prej pjesë marzve nëse kanë uthtu jashtë Kosovës ose jo. Tume kemi një pytja, keni uthtuar ndonjëherë jashtë Kosovës? Për posë Shqipëris, me qenë se si maturant, besoj organizohet nga shkolla të uthtohet drejtë Shqipëris. Pasaj nëse keni ushtu jashtë Kosovës, të shojmë se dërinë sa shtete i keni vizitu. Po e shohem pra që... Okej, 50-50, në gjysma e pjesëmarrësve në bisedë ka udhëtu jashtë Kosovës, zonë për posë Shqipërisë, dhe gjysma tjetër nuk pas ka udhëtu. Me gjithatë po e shoha që... dhe më thonë, shumica e atyre që kanë uthtu jashtë Kosovës kanë qenë deri në 5 shtete. Nëse ka dikush që uthtu më shumë, besoj munden me vendosë edhe në chat.
këto pra janë rezultatet prej prej pyetjes parë që me çfarë se nxënës janë pjesëmarrës që me kuptu pak më shumë se çfarë informatash duhet me dhënë. Për me aplikuar me një ambasad, për me marrë një vizë, natyrisht është një proces i gjatë, fatkeqësisht për neve që jetojmë në Kosovë, për shkak se duhet me mbledh disa dokumente që mas shpeshti kërkohen, janë natyrisht pasaporta është patjetër, kërkohen fotografi, në shumicën e ambasadave kërkohet edhe një certifikat familjare, për student, unë besoj që këtë vetë ose vitin tjetër ju do t'jeni një student, do të kërkohet një dokument prej universitetit që dëshmon statusin e juj si student. Pastaj kërkohet gjendja financiare, gjendja bankare. Pastaj kërkohet një rezervim i hotelit, kërkohet rezervim i biletës. Sot është një proces, nuk është aqë lehtë për neve, si që është për shembol për disa popu tjerë, për Gjermanë, se Francezë, ose Amerikanë, që ju bjen mend që dojnë me shku me vizitur një vend të caktum edhe nuk e kanë probleme. Shkojnë direkt në aeroport, mundën me shkojnë, blejnë biletën edhe uftojnë diku, për neve është pak problem. Sidomos tash që jemi vendi vetëm në Balkan, rajonin tonë, që akoma nuk mundën me uftuas në shtetet e bashkimit evropian pa viza. Si me uftu ma lirë, për shembull? Ka disa mënyra se si mundet me udhëtu më lirë. Ideja që udhëtimi kushton shumë është e gabueshme, për shkak se njerëzit, sidomos pasionum të mas udhëtimeve, kanë gjetë mënyra ndryshme se si me e bë udhëtimin më të lirë. Ndoshta duke fillu prej udhëtimit, udhëtim nuk do me thonë veç me hyp në aeroplan edhe me shku me vizitu një vend me mijëra kilometra larg. Shpeshherë neglizhojmë vendin tonë, bukuritë që i kemi në vendin tonë. Udhëtim mundet me qenë edhe nëse udhëton prej Gjilani deri në Prishtinë, udhëton prej Gjilani deri në Pej, ose në Kamjunicë, ose në Hantelezit, ose në Unik. Për shembull, edhe brenda Kosovës mundesh me pas një udhëtim të lezetshëm. Ka shumë njerëz që për shembull edhe brenda vendit vetë nuk e vizitojnë një vend, po udhtojnë krejt në anën tjetër të botës. Për shkak se është ajo ndjenja që vendi jam është këtu edhe mundem me shku cilën da prej ditëve. Po sidomos është mirë për udhëtar fillestar, nëse doni me fillu me atë ndjenjen se si është me udhëtu diku, me si me planifiku një udhëtim të vogël, udhëtani prej vendit juaj, prej qytetit juaj, prej fshatit juaj, me një lokacion tjetër në Kosovë. Kosova ka vende të bukura që meritojnë me u pa, jo veç prej turistëve që vinë, po edhe prej neve. Për shembull, si planifikohet një udhëtim, e mendon ku kemi shku. Për shembull, nëse do me shku deri në Pej, e planifikon çka do me pa në Pej, çka vizitohet në Pej, ku mundesh me gjetë këto informata, ka një zyrë turistike që ofron informata, ka për shembull website të asaj zyra, ka dikush që ka shkru për vizitën në Pej, edhe i shikon ato. Në rast se dëshiron me më udhëtu jashtë Kosovës, pastaj ka mundësi tjera. Në rastin e rajonit, është udhëtimi me autobus, që është udhëtimi i vetëm
fatkeqësisht, për shkak se me sa e di unë nuk ka as fluturime deri në qytetet përreth. Po edhe nuk është shumë e nevojshme për një udhtim që zgjat diku maksimumi në Beograd nëse shkon deri 6 orë. Do shta edhe nuk ka logjik me pas fluturim të drejt për drejt. Por nëse mendon me udhtu diku tjetër, me një shtet evropian edhe mendon me kursy mjete, ka disa mënyra. Për shembull, është një website, nuk e di nëse keni dëgju për Couchsurfing. Couchsurfing ofron domethënë mundësi për udhëtar me shfrytzu ose me qëndru me një banesë ose shtëpi ose apartament të dikujt pa pagesë. Kjo është do të thotë nuk ke nevojë me udhëtu me një hotel ose me një hostel, mundesh me qëndru me dikë. Natyrisht që ka rreziqe që janë të lidhura me qëndrimin në Couchsurfing, gjithmonë është detyrueshme, është e këshillueshme me shiku kush është personi që po e ofron kauçin ose shtratin e vet për juve. Ka metoda ndryshme, mundeni me kërku, me kontaktu, me pas një tirje telefonike ose një tirje me video, me pa personin, me uvërtetu që personi që ka atë profil ekziston vërtet edhe është ashtu si që tregohet në profil. Pastaj mundet edhe me u lexu edhe me i lexu edhe këto deklaratat ose me lexu komentet e udhëtarëve. Për shembull, po e bëj po e ndaj këtë pamjen e juve, kjo është për shembull Couchsurfing. Edhe mundësia është edhe për me e verifiku llogarinë e juaj. Megjithatë, ka ndodhur një zhvillim i fundit për shkak të situatës me virusin korona, që Couchsurfing ka vendosur që me bë antarësinë me pagesë. Deri vonë ka qenë pa pagesë, tash antarësia është bë me pagesë, po jo për gjithë. Për disa antarë që vinë prej shteteve më të varfra, ato janë kanë mundësi me vazhdo me pas llogarinë akoma pa pagesë. Unë besoj që vendi ku jam në Sudani i Jugorë është duke u konsideru vendi varfër, nuk e di nëse antarët që janë prej Kosovës akoma kanë qasjen llogarinë e tyre ose jo. Po kjo është Couchsurfing për shembull. Mundesh me eksploru, tregon këtu ku e shkruan ku keni më shku. Për shembull, nëse dojmë të shkojmë në Kosovë, e vendosim Kosovën. Edhe na tregon më sandej kush janë ata në Kosovë, kush janë host në Kosovë ose kanë mundësi me taku ose. Do të mundeni me gjetë një host, mundeni thjesht me taku udhëtarët që mendojnë me vizitu një vend. Normal mundeni me pas edhe aplikacionin. Pastaj në Couchsurfing, edhe nëse nuk qëndron me dikë prej personave lokal, e keni mundësinë edhe veç hangouts, veç me u taku me njerëz me banor të atij vendi, me njerëz lokal, cilët do të munden me ju ofru këshilla, me ju ofru informata. Pastaj nëse sheni këtu janë edhe grupet, keni mundësi me qenë pjesë e grupeve ndryshme, edhe me pa me marrë informata, me bë pyetje. Shumë, për shembull, kam qenë këtë grupin e Gjibutit, kur kam udhëtu vitin e kaluar në Gjibuti, për shkak se ka pas shumë pak informata në përvendet të ndryshme dhe ka interesu me pas mundësi me gjithë dikon që është vendor për me marrë informata më tutje. Kësha po asë qef me ditë për shembul se pas shumica e
e personave që janë këtu në bisedë thanë që nuk kanë vizitu diku jashtë Kosovës përveç Shqipërisë. Kisha pasur me ditë cila është arsyeja, është mungesa e vizave, është mungesa e ndihmës financiare, apo është vullneti i prindërve, për shkak se jeni nën moshën e rritur, apo është thjesht mungesa e kohës. Po ju jap 1 minutë kohë me i marrë të përgjigje. Nëse ka ndonjë tjetër arsye që nuk është përmend te kjo pyetje, mundeni edhe me vendosë te bisedat e chati. Po ta, cila është arsyeja? Pse nuk keni uthu? Cila është pengesa më e madhe që ndikon mos me uthu jashtë vendet? Po shoqë mungesa e vizave është bindshëm një prej pengesave më të mëdha. Okay. Do të thot mungesa e vizave. Po, pa tjetër, mungesa e vizave është vërtet një problem i madh. Megjithatë, siç e përmenda më herët, janë disa shtete, janë diku rreth, nëse më kujtohet mirë, rreth 45 shtete të ndryshme në botë, cilat mund të thojmë qoftë pa viza, qoftë me vizë që e merr kur mbrish në aeroport. Mungesa e mjeteve financiare dhe mungesa e kohës. Po përsho që vullneti prindërve nuk e kanë pengu aske prej pjesëmarrësve për me uftu. Angelika pyet cilat kanë qenë arsyet apo përpjekjet për përgatitjen e uftimit. Angria, nuk e kuptoj qartë pyetjen, nëse mundesh pak me specifiku. A ke fjallin për në udhëtim të caktuar, apo në përgjithësi? Nëse flasim për çështjen e vizave dhe informatave, është vërtet që mungojnë shumë informatat për mundësinë e vizave për Kosovë, madje disa prej informatave që ofrohen janë edhe që janë të gabueshme dhe çojnë njerëzit në për gabime. Për shembull, disa prej informatave që kanë qenë deri vonë, nuk e kam shikuar websajtin e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Kosovës, por disa që kanë qenë deri vonë kanë qenë të gabueshme për disa shtete. Edhe nëse bazoni vetëm në ato informata, mundeni edhe me pas probleme të mëvonshme. Për këtë arsye është gjithmonë e rëndësishme që me u siguru para se me u studiku. Unë kam bërë këtë një gabim, nëse mundem, sado që gabimi ka qenë më shumë i autoriteteve në Zimbabwe se sa ime, po muajt në mars të këti viti, kam dashme me uthun në Zimbabwe. Kam marrë vizën online për mes sistemit të tyre në e-visa. Me gjithatë, kur kam qenë duke hyrë në Zimbabwe, nuk më është mundësu hyrja përshkak se ata nuk e njohin Kosovën dhe nuk e kanë pasaportën e Kosovës në sistemin e tyre të imigrimit. Do të për kundër që viza është lëshu prej autoriteteve të tyre,
prap më është më hu është më hu hyrja në Zimbabwe. Prandaj është mirë që me qenë se nuk kemi shumë informata që janë në dispozicion, t'ju drejtohemi gjithmonë autoriteteve të vendit cilin duam të ata vizitojmë. Për shembull, për me marrë këto informata, natyrisht ekzistojnë disa mundësi. Nëse flasim për burime ose informata që mundemi me marrë në nivelin lokal ose vendor në Kosovë, ekzistojnë dy faqe cilat unë do t'ja kësha propozutash. Për shembull është faqja cilën e kam hapun, Vajzat Shqiptare Udhtojnë, është faqe veç për vajza dhe për gra, cilat flasin shqip dhe kuptojnë shqip ose janë shqiptare. Këto mundeni me pyet për çfarë do vizash që ju nevojite, ose për çfarë do çështje që ka të bëjë me udhëtimet. Është një grup i mbyllur vetëm për vajza edhe për gra. Megjithatë ekziston një tjetër grup që është mjaft i mirë, është grupi Kosopas, i cili gjithashtu flet për udhëtime dhe për çështje të ndryshme që kanë të bëjnë me udhëtime e pasaportë të Kosovës. Kjo është një grup i hapur për të gjithë, për djem, për vajza, për burra dhe për gra, mundeni me kërku me u antarësu këto. Është Kosopas. Por gjithmonë edhe një herë po e përsëris, gjithmonë është mirë me u vërtetu, me verifiku nëse mundeni apo jo me usu në advent. Të shojmë një pytje tjetër. Një pytje tjetër është qysh ke u thu ti në vendet ku na duhet viza? Dhe më thonë qysh me apo? Në vendet ku, faktikisht unë kam usu kryesisht në vendet ku na duhet viza, e gjenë, fillimisht e gjenë ku është ambasada më afërt e jona, e ati vendet që do me usu. E mira është që nëse merë një viz për viz Schengen, e mira është që ajo viz me shumë hyrje, të mundëson me usu në shumë vendet të Evropës, pa pas nevoj me apliku shumë herë për viza. Është e vërtet që, sidomos kovit fundit, është bëa gjithmonë ma e vështirë me marrë një viz për ambasadave. Me gjithatë, nëse vërteton që do të shkosh në të vend, ke rezervime, ke gjendjen financiare që është e mirë, ke një arsye për me u këthy, gjithmonë ambasadat dëshirojnë me pa që ke një arsye për me u këthy në Kosovë. Arsyeja je për shembull për juve që do t'jeni student shumë shpejt, që keni studime dhe do të ktheheni, për ata që punojnë është kontrata e punës. Po këto janë dy arsye që ambasada i shikon edhe mendon ose vlerëson që je person i cili ose e cila nuk do të qëndrojë në shtetin e tyre, por do të kthehet në Kosovë. Pastaj janë disa ambasada ose janë disa shtete të cilat ofrojnë viza online. Për shembull, nëse dëshironi të shkoni në Emiratet e Bashkuara Arabe, viza merret online. Mundeni me apliku online ose kompania e udhëtimeve me të cilën udhëtoni ju nxjerr edhe vizën. Varësisht do të thotë ku e merrni biletën e udhëtimit. Po kërkan planifikim, nuk udhëtimi sidomos për ne qytetarët e Kosovës nuk është diçka që mundeni me bë, për shembull sot është e martë dhe më thon premten po du me udhëtu diku, është pothuajse e pamundur nëse udhëton me pasaportë Kosovës, duhet një planifikim tash për diku vjesht, për shkak se edhe orari i termineve në për ambasada merë shumë kohë, nëse dëshironi me rezervuni një termin në ambasadë për në apliku për vizë, tash për shembull është maji, duhet me planifiku që udhëtimin s'keni me pas mundësi me bo para tetorit, ose ndoshta edhe para fundit vitit, varësisht prej cilës ambasadë. Disa ambasada madje kanë pas raste që kanë pas komplet terminet e zonta. Ka shumë fjalë që ndoshta ato termine janë zonë prej agjensioneve që punojnë rreth ambasada, por kjo është temë tjetër që nuk do ta diskutojmë tash. Megjithatë do thotë ka nevojë për planifikim para prak. Nuk është diçka që ne mundemi me bë ashtu direkt për fundjavë.
Okej, po presë ndërkohë ndo një pytje tjetër. Pasaj, po këtemi prap të kësi si me ullëtu ma lirë. Gjithmonë është të rëndësishme me krahasu dhe qmimet, për shumë nëse dëshojmë të fluturojmë diku, është me rëndësi me shiku disa website. Unë nuk i blej biletat në agjensionet në Kosovë, agjensionet turistike në Kosovë, për shkak se gjithmonë kushtojnë ma shtrajt, shpesoj që asë një agjension nuk është të më shiku tash edhe të më marri në ati që po ju rekomandoj mos një dhe biletat në agjensione. Me gjithat biletat gjithmonë online janë ma lirë, ma dje edhe online në, për shkak nëse blej një bilet me Turkish Airlines, biletën që blen online në website të Turkish ose në aplikacion në telefon, është më lirë të sa që shkon edhe blen të zyra e agjensionet në Prishtinë. Për shkak se nuk ka pagesë për zyrë, nuk kanë me pagu një punëtor që ose një punëtore që është atë. Unë i blej për vete biletat online, natë normal që të duhet me pas kartë kredite, ose kartë debite, që shpesher me kartat Kosovës është problem, sepse disa website nuk e njohin kartën e Kosovës. Me gjithat, prap ka disa që funksionojnë. Unë më shpeshte i përdori këto dy website për biletat veturimeve, është website i Momondo. Nuk është dhe tëtë agjensi, me gjithat, ta jep mundësin për me pa ku keni me ullëtu. Për shembull, nëse doni me shku prej Prishtinës, themi Amsterdam. Edhe jep këto, keni mundësin për shembull me bë round trip, do në vajtë jo ardje, keni mundësin për vetëm një drejtim, edhe keni mundësin për disa qytete. Për shembull, e zgjetu datën, kur keni me shku, për shembull 25 qershor deri 30 qershor, edhe e bën search. Edhe në Momondo për shembull i ke mundësinë për shembull për biletën më të lirë. E ke mundësinë me zgjedh biletën më të mirë, më të shpejt, edhe ke mundësinë edhe me regullu vetë biletën si po donë me ullëtu. Për shemë, nëse donë me shku për mes një qytetit caktum, po jo për mes një kuj tjetër, e ke mundësin me përcaktu vetë. Këto për shemë, janë disa prej mundësive, këto në këtë pjesën, mundën me caktu disa kufizime tjera. Për shembull, mundeni me caktu, a doni me ullëtu me një ndalesë apo me dy ndalesa, mundeni me përcaktu çmimin, sa doni me pagu, mundeni me caktu kur doni me ullëtu prej Prishtinës, ose kur doni me mbri në Amsterdam, mundeni me i përzgjedh kompanit, me cilën kompani dëshironi me ullëtu ose jo, natyrisht për kompanive cilat ullëtojnë atje. Aeroporteve, mundeni me caktu aeroportet që janë afër. Tot ka disa mundësi. Mundeni me përpilu ose me përgatit programin e juaj të udhëtimit bashkësisht prej kërkesave tuaja. Një tjetër website që mundet gjithashtu me u shiku është Skyscanner. Okay. Kanë këto anketat për shkak të koronës. Është njëta gjë, edhe këto, për shembull, keni mundësinë për vajtje ardhje, keni për një tretimshë ose për disa qytete. Shumë për shembull për disa qytete, keni edhe këto mundësinë të tregoni për shembull Prishtinë, Londër, pastaj mundeni me bë Edinburgh, Prishtinë ose Londër, Paris, Prishtinë. Edhe me shiku cilat bileta, cilat mundësi të ofrohen. Çka është në rëndësi me mbajt mend, është që nëse blet bileta për mes një pale të tre, do të atë jo drejt për drejt me kompanin me kompanin ullëtimet, në rast të anulimeve, në rast vonesave, në rast se humbë
një valigjë ose diçka, ka pak ma tepër punë për me esqaru ose me zgjidha situatë, se sa nëse e blenë direkt me kompaninë. Unë kam fillu me blenë direkt me kompaninë për shkak këtë kësaj qështje, sepse nëse ndodhë që të humë valigja ose vonohet fluturimi, duhet me, gjithmonë është problem me u lidhë për mes një palje të rejtë, gjithmonë është mirë direkt me kompaninë. Ndo njëherë, ma shtrohemi me një farë mënyre se shohim që është bileta pak më lidhë me paljen e tretë, po gjithmonë është ma sigurt nëse e bëjnë drejt për drejt me kompaninë që fluturan. Në rastet e kompanive fluturuese, në rastet që fluturimin e parë kur e keni, mundohuni me marë flight points, pik për fluturime. Po të se gjitha kompanit fluturuese, gjitha kompanit janë pjesë ndo një programi, Miles and Smiles, ose programeve tjera, edhe që mundeni me i fut gjitha këto pik të fluturimeve që i bani me atë program. Masa ndaj nuk është veç fluturime, edhe nëse qëndroni me një hotel, është pjesë e këti grupi që ato shpenzimet që i bani klejhen në pik, edhe ato pik pasaj klejhen në një udhëtim, që mundeni me i shfrytëzu me biletë, të atë një biletë me pikët për udhëtimeve që i keni bo, ose mundeni edhe me i shfrytëzu, si me thamë, i shfrytëzu shop and fly, mundeni me ble gjërat cilat i kanë kompanit në aeroplan, mundeni me ble qoftë dhurat për dikë, qoftë edhe gjana për vete. Për shembull kujtohet kur kam udhëtu në Tajland, kam udhëtu me Etihad Airlines, edhe pas një kohe, kam pa që ka ardhë një email, kam harru për atë punë dhe ka qenë diçka që ma vonë kam fillu me përdorë. Më kanë thani, ke kaq pik cilat s'ka dojnë dheri në këtë kohë, edhe mundesh me i shfrytëzu qoftë për me ble një bilet tjetër, dhe të pjesë e pikve dhe pjesë e parave, qoftë mundesh me ble diçka prej prej shqitores tonë, në një farmire, shqitore online. Edhe unë e kam ditë që nuk kam pas në plan afat shkurtër me udhëtu në Azi diku prapë, që kam bledi diçka prej shqitores marketit të Etihadit. Sot, ekzistojnë disa mundësi cilat munden me uzgjellë. Në sa kontinente ke udhëtu dhe sa ka qenë vështirë? Kam udhëtu në 3 kontinente, du thot, ok, 4 kontinente, në Evropë, ku është Kosova dhe shumica shteteve që i kam vizitu, kam udhëtu në Azi, kam udhëtu në Amerikën Veriore, dhe tash në Afrikë, thot, në 4 kontinente, kam jetu në 3 kontinente, në Afrika tash ku jetoj, është kontinenti i tretë në cilin po jetoj. Ok, gjuhët që kanë qenë nevojshme. Gjuha anglisë ndihmon pa tjetër, ndihmon gjithkon. Nëse dëshironi me udhëtu në Meksikë, ose në shtetet e Karaibeve, ose në Puerto Rico, është mirë me ditë spanishtën. Në shumicën në lindjen e mesme, në Afrikën, lindore, jug lindore, ku jam unë tash, është mirë me ditë gjuhën arabe edhe gjuhën frenge, për shkak se të dyat fliten mjaft shumë, frëngjishtja për shkak se Franca ka pas koloni të shumëta këtu në Afrikë, dhe natyrisht disa peshqiteve tash e flasin gjuhën frenge si gjuhë të tyre, për shembull Kongo. Normal, me gjuhë shqipe është problem, veç me gjuhë shqipe është problem e udhëtu. Megjithatë, ekziston ajo gjuha e shenja e shpesh që ndihmon. Është ajo gjuha njerëzore. Normal që gjuha angleze, gjuha frenge, gjuha arabe ndihmojnë shumë, por është ajo gjuha njerëzore. Është ajo gjuha që veç njerëzit e munden me kuptu me zvete. Po nëse dëshironi, varësisht ku dëshironi me udhëtu, mendoni
edhe do thot dedikoja një pak kohë asaj gjuhe para se më utu. Gjithmonë ndikon shumë pozitivisht nëse mundeni veç edhe pak fjalë me i folë në gjuhën e vendit ku vos tani. Unë e vrej këtu për shembull kur kam shku në pazar në treg, nëse veç i thu falënderit në gjuhën e vet, është një tjetër ndjenjë. E tregon që pak po mundohesh, nuk je thjesht një pushues ose një udhëtar që vazhdon me shku me pa çka ato atraksione që qoftë natyrore, qoftë që ka ndërtu njeriu, po je person që do me kuptu edhe kulturën, e kultura ndër tjera kuptohet edhe përmes gjuhës. Faleminderit Lea. Arben Soli, s'është puna ushqimit në Afrikë. Okej. Okay. Unë jam person që zgjedhë shumë në ushqim, që është pak e çuditshme për një person që do me udhëtu në për vende të ndryshme. Ushqimi në Afrikë ka gjithçka. Ke ushqim që është vendor, do thot ushqim që përgatitet në shtëpi, që hajnë për familje, po ka edhe restorane që janë high class, që janë restorane të mira, edhe restorane cilat kushtojnë, po edhe që ofrojnë edhe ushqem kontinental, edhe ushqem aziatik, edhe ushqem amerikan. Dhe tot, Afrika nuk është ashtu si që mendoj njerëzit. Afrika është shumë ndryshme, ka ofron gjithçka, ofron edhe për njerëzit që dojnë me kuptu komplet kulturën lokale, ofron edhe njerëz për ata njerëz që dëshirojnë me udhëtu në Afrikë, por me jetu si në Evropë, që është pak absurde për mendimin tëm, për shkak se nëse udhëton në Afrikë, dush me udhëtu në Afrikë. Nëse udhëton në Afrikë edhe prat me pas ushqimin që ose ato mundësitë që t'i ofron Evropa, është pritje e panevojshme dhe është pritja absurde. Do të thotë aty ku udhëton, aty duhet me u fokusu. Kjo vjen më së ndërtë tek pyetja tjetër. Ta shohim një pyetje tjetër që e kemi. Për shkak se më intereson me ditë a jam duke fol me udhëtar apo pushues. Po besoj edhe në cilë dallimi mes udhëtarëve dhe pushuesve. Po ja pa ko për me u përgjeshtet e kjo pytja. Me ndani që një udhëtar apo pushues? Edhe nëse mundin e veç me tregu aty të qati, pse e një udhëtar edhe ose pse e një pushues? Për shkak se ekziston një dallim mes udhëtarëve dhe pushuesve. Sado që për shembull me një udhëtim mundeni me qenë edhe udhëtarë dhe pushues, varësisht. Në ndërkohë për përgjigjem platore, sa është e sigurt me udhëtu në Afrikë? E sigurt është aq sa është, fillimisht Afrika i ka 54 shtete, kështu që nuk mundem me fol për 54 shtete, për shkak se është nuk i kam vizituar të gjitha. Deri më tash kam qenë 6 ose 7 shtete afrikane. Në ato që kam udhëtu, jam dije e sigurt, do të kam qenë në Egjipt, në Djibouti, Etiopi, Tanzani, Uganda, Zambia, edhe në Sudanin Jugor. Ka zona që nuk janë sigurta në Afrikë, natyresht, për shembull nëse do me udhëtu në Mali, ku ka probleme, ose nëse dëshironi me udhëtu në Eritrea, ose nëse mendoni me udhëtu aty ku ka tash për tash probleme, ose ka konflikte mes grupeve të ndryshme, natyresht nuk rekomandohet me udhëtu në për ato vende. Ma dje për shembull edhe brenda për brenda Sudanit Jugor ku unë jam, nuk rekomandohet me udhëtu në gjithë Sudanin Jugor, për shkak se në veri të Sudanit Jugor ka disa probleme. Për që është gjithmonë e rëndësishme me ditë ku po mendoni me udhëtu, ku dëshironi me udhëtu. Edhe me qenë
me qenë të informum ku jeni duke shku. Gjithmonë duhet me pas dika një person i cili ose e cila e de se ku jeni gjatë udhëtimit, sidomos. Që në rast se nuk keni informata ose nuk keni bërë asnjë update asnjë Instagram, postem në Instagram ose në Facebook, dikush e de ku jeni edhe mundet me shikua a jeni të sigurt ose jo. Po shohim përgjigjet, shumica po thonë që janë udhëtar. Pak pushues. Nuk po shoh që kemë dhe një përgjigje, që të kemë dhe një shpjegim pse jeni udhëtar. Nështë në ndërkohë dikush mundet me tregu për atyre që kanë thonë që jemi udhëtar, pse janë udhëtar dhe jo pushues. Unë ndërkohë për i përgjigjem disa pytjeve tjera. Ok, Lea pyet, cili është qyteti i cilin asnjëherë nuk hezitoni ne që ta vizitoni? Mendoj që Budapesti është qyteti që nuk hezitoj me vizitu, ndoshta për shkak se Budapesti ka qenë ndër qytetet e para ku kam kalu pak më shumë kohë dhe në një farë mënyrë jam njoft me Budapestin, është sidomos ajo pjesa qendrore e Budapestit, është një qytet që ta ofron atë ndjenjen e knatësisë. Po, paraprakisht, po kthejmë prapë te këtë pytje, sërë që flasë për udhëtimet, gjithmonë e konsideroj Shqipërinë si me qenë vendim, kështë që kur flasë ku me ndoj me udhëtu, gjithmonë Shqipëria është ajo diçka që dihet paraprakisht, po jashtë Shqipërisë dhe Kosovës, Budapesti është vendi që nuk hezitoj me vizitu. Është lezet me udhëtu, është qyteti shesht, është qyteti pastër, është qyteti rregullt, ka sistemin e transportit që është shumë i përshtatshëm, kështu që definitivisht Budapest është një qytet që kisha pas qef me vizitu vazhdimisht. Natyrisht Chicago për shkak se kam jetu pothuajse 2 vjet atje është një qytet që gjithmonë kam e pas dëshirë dhe kam e shiku mundësi me vizitu her pas here. Ushqimi në Afrikë. Ushqimi afrikan është shumë i ndryshëm prej ushqimit që e hajmë Kosovë për shembull. Kryesisht sillet rreth kasavës, rreth orizit, këtu ku jam unë për shembull ka shumë ushqim me shpule. Edhe në një farë mënyrë, sa herë që kthehem në Kosovë për shembull, edhe pse nuk jam person që ha shumë perime, po për shkak se këtu është gjithkohës mish, sa herë që kthehem në Kosovë ha tepër pak mish ose heq. Kështu që ka sillet rreth mishit, orizit, kasavës, pastaj përdorin kokos shumë edhe është një lloj si banane, është plantain, po është familje e bananës, po të dhe ajo është si ushqim kryesor. A më është rreziku jeta në njëherë gjatë udhëtimit? Jo, nuk më është rreziku. Ndoshta varësisht se e shikon, kanë një situatë që mundet me u konsideru pak se jo e lehtë, e papërshtatshme, po nuk është që kam qenë në një situatë deri tash që jam dje e pasigurt. Ndoshta një herë kur kam qenë në Uganda, jam taku me një vajzë vendore që ka ardhur, më ka marrë me një qytet tjetër dhe kemi shku deri tek shtëpia e saj. Ndoshta gjatë asaj një ore që kam qenë në vetur me te dhe me dy kushëri shok të saj, ndoshta ka qenë pak ajo ndjenja që unë nuk e një këndë vajzë, sado që kemi pas folë në Facebook për një kohë gjatë dhe do të kemi qenë komunikim. Ajo ka qenë pak një ndjenjë pak e sikleqme, po jo, nuk ka po azi qka ndo një rezik. Pra të arsye thashë, gjithmonë mirë nëse për shembu përdar një couch surfing, ose nëse me ndoni me qëndru me dika në apartament bani e styre, o gjithmonë e rëndësishme para prakeshme me diskutu me atë person, me pas një voice call, një video call, me kuptu që
është personi që thotë që është, po nuk ka qenë ndonjë rrezik, s'kam qenë ndonjë rrezik tjetër gjatë asaj udhëtimit. Për shkak rreziku i vetëm ka qenë kur kam ka pas mundësi me mbet në Tajland, për shkak se kam pas udhëtimin në Bangkok dhe Beograd, edhe më kërkojshën me pas vizë për Beograd, sa do që ju e dinit gjithë që neve as pasaporta nuk na duhet për me udhëtu deri në Beograd. Aja ka qenë, sa do që nuk është aq vend i keq me mbet Bangkoku, kështu që ka pas mjaft hapësira dhe mjaft atraksione për me vizitu. Pa e ka qenë pak rrezik, pak e si kleqme se ka qenë hera parë që më shtonë që jo nuk mundesh me udhëtu për shkak se nuk ke vizë, dhe më shdash me sëqaru me punëtoret në aeroport që nuk më duhet viza, nuk na duhet faktikisht as pasaporta për me udhëtu në Beograd. Cila është mënyra më e lehtë me organizoni u të në Afrikë, edhe cilat vende janë më atraktive? Lyra. Mënyra më e lehtë me organizoni u të në Afrikë. Mendoj që mas leti prej Kosovës për me udhëtu në Afrikë është Egjipti, është Uganda, për shkak se, për shembull, edhe në Egjipt edhe në Uganda duhen dy fryturime për me udhëtu. Dallimi vetëm për shembull për Uganda është se viza merret në mbritje, kur të arrish në Uganda e merr vizën edhe pasaj mundesh me udhëtu në për Uganda edhe me pa qoft bukuri natyrore, qoft ato që ka kriju njeriu. Egjipti shpesh, edhe unë për vete shpesh Egjipti nuk e konsideroj shumë Afrikë, për shkak se në aspektin kulturor është ma shumë i ngjashëm me lindjen e mesme se sa me Afrikën, megjithatë Egjipti është po ashtu një tjetër vend që mundet me udhëtu lehtë prej Evropës. Vende atraktive, varësisht, varet çka dëshiron me pa. Afrika, në atë sa kam udhëtu deri tash, ofron gjithçka, ofron plazhe, ofron oqeanin, ofron ishoj, ofron parqe, ofron qytete, ofron kulturë, qoftë kulturë vjetër, faraonëve për shembull në Egjipt, ofron bukuritë që janë të jashtëzakonshme në Etiopi, për shembull, nëse shkoni në Danakil Depression, është vend i mrekullueshëm, është vend që nuk e di a jenë tokë apo a jenë në planetin Mars. Po është diçka që duhet me shku dhe me u pa. Po dëgjoj vetën tash. Ok. Kështu që natyrisht do të thotë duhet me ditë se çka dëshiron me pa në atë vend që je duke vizitu. Kështu që atraktiviteti varet prej asaj që dëshiron. Po deri tash do të thotë gjitha këto vende që kam ofru kanë qenë shumë atraktive. Gjitha kanë pas diçka që kanë ofru. Nuk është Afrika ajo që njerëzit e mendojnë që ka veç varfëri, ka luftra, edhe është e papastër. Jo, ka vende shumë bukura si e përmenda Danakil Depression, ka templi që janë shumë të mirë në Egjipt. Ka parqet, ka liçenin Victoria që është në Uganda. Që thotë ka shumë çka që mundet me u pa. Ka një shtet që ne konsiderojmë vogël Djibouti, po që është më i madh se sa Kosova, edhe në territor edhe në numër të popullsisë, edhe që ka ishuj të bukur, edhe që ka pikën më të ulët në Afrikë. Do të thotë ka shumë çka që ne nuk dimë për Afrikën, edhe ka shumë çka që prap duhet me u lexu edhe me mësu shumë. Megjithatë mungojnë shumë informatat për vendet në Afrikë. Argjira thot, a mendon që udhëtimi mund të bëhet addictive definitivisht, po. Sa ma shumë që udhëtojnë, aq ma shumë do me udhëtu, është diçka që të krijohet si nevoj. Tash për shembull, jam bërë përthuise 3 muaj që jam këtu në Sudan e Jugor për shkak të koronës, nuk kam ujtë me udhëtu jashtë vendit, edhe është ajo ndjenja që të mungon diçka, është ajo ndjenja e zbrastisë që
Normal për shembull mas një muaji e gjysmë që jam kthy prej udhëtimit fundit në Zambi, kam pas plan me udhëtu diku tjetër edhe kur nuk mundesh me pas një udhëtim për shkak tash të situatës ku jemi, është ajo ndjenja që është diçka të mungon. Edhe nuk mundesh me sqaru edhe fatkesish njerëz që nuk udhtojnë si ti, nuk e kuptojnë. Kështu që është addiktiv, definitivisht është addiktiv. Destinacion i arshëm, Kosova, për shpresaj. Kam plan me udhtu, po nuk e di nëse bëhet, ta shohim. Plani ka qenë me udhtu, paraprakisht, plani ka qenë me udhtu gjatë festës së Pashkës në Etiopi, me vizitu pak më shumë, për shkak se Etiopia është vend i madh dhe me një vizit ka qenë e pamundur me pa gjithçka. Po kjo ka dështu. Plani tjetër, destinacioni i radhës është Kosova, që shpresoj që hapet aeroporti. Dhe hapen aeroportet, të paktën dy aeroporte duhet me u hap për me pas mundësi me mri në Kosovë. Ajo është destinacioni i ardhshëm. Flasim, para farsim më përgjegjim sa pyetjet e tjera, flasim si me udhëtu sigurt. Përveç asaj që thash që dikush duhet me ditë ku jeni, është më rëndësi për shembull, që të mos ne gjeneratat pak ma të reja që kemi qef gjithmonë me dëgju se në vesh, me jetës, me dëgju muzikë edhe me më shqetit, është mirë mos me bëa këte kur jetë duke udhëtu në një vend të panjohur, për shkak se fillimisht kudo që t'jesh, shihesh që nuk je vendet. Unë edhe në Kosovë, për shembull, nëse shkoj prej, unë tash jam e Gjilanit, nëse shkoj deri në Mitrovicë, kam u pa që nuk jam e Mitrovicës, për shkak se të bën përshtypje diçka që është diçka të re, diçka ndryshe. Kështu që dëgjuset automatikisht jo. Nëse veç dëshiron me u taku me dika që është i vendit, mundohu me u taku me një vend të hapë, me një vend publik, jo me një vend të mbyllën, gjithmonë mbaje telefonin me bateri, merri informatat emergjente, për shembull të vendit ku e viziton, numri policisë, numri ambulancës, dikush që mundet direkt me të ofru ndihmë. Pasa gjithmonë bajen një kopje të pasaportës diku sigur, për shembull. Në rast se udhëton, rekomandohet që pasaporta mos me u marrë për shembull kur je jashtë hotelit ose jashtë akomodimit, për shkak se mundet me të vjedhë dhe mundesh me pas më sandej probleme. Problemi më i madh nuk janë kur dikush të vjedh fare. Problemi më i madh është kur dikush ta vjedh dokumentin e udhëtimit, për shkak se të krijon shumë problem. Edhe duke ditë që ne si qytetarë të Kosovës kemi tepër pak ambasada nëpër botë, është një tjetër problem shtesë mas andej që mundesh me has. Për shembull, unë kudo që të udhëtoj nëpër Afrikë, në Afrikë është veç një ambasadë, nëse nuk gaboj, është një ambasada në Senegal. Për mua, më afër është ambasada në Istanbul, se ambasada në Senegal. Për shkak se në Istanbul mundem me mri më shpejt se sa që mundem me mri në Senegal për shkak të lidhjeve. Kështu që gjithmonë bajeni një kopje të pasaportës me një vend të sigurt, që në rast se për çfarë do arsye pasaportën nuk e ke, të paktën e ke kopje, mundesh me atë kopje me fillu mas andaj procesin e marrjes së dokumentave të tjera. Gjithmonë është mirë mos me mbajt shumë pare me vete, nëse mundesh me pas kartë. Sa do që për shembull, në shumë shtete afrikane, kartat nuk funksionojnë mjaft shumë, kjo që keshi, duhet me pas cash, duhet me pas para të gatshme, po nëse mundesh me pas një balans, aty ku paguat me kartë, e pagun me kartë, aty në vendet ku nuk paguat, e pagun me para të gatshme. Okej, të kthehemi prapë te disa pyetje. Platori thotë, ku është vendi më lehtë me udhëtu me vizë me pasaportë të Kosovës? Tash, ka viza që se thash mundesh me marrë kur të mbrish, ka vizë që duhet me apliku para prakisht, ka vizë që aplikon online, i viza. Për shembull, për vizën që e merr kur të mbrish, edhe ku është ma lehtë, është Jordania.
për shkak se Jordani mundesh dy mundësi, mundesh me ble vizën online para prakesh, që përfshin masande edhe atraksionet të ndryshme, si për shembull përfshin edhe Petran, po mundesh edhe kur të mbrish në aeroport me pagu vizën, edhe e vizitan. Masande Jordania është vend shumë i rehatshëm edhe i lehtë me u vizitu. Masande Emiratet e Bashkuara Arabe, viza merret pashtu brenda 3 ditësh. Vizën që e ka marrë për Etiopi ose për Djibouti është marrë brenda 2-3 ditësh pashtu. Do thotë ka vende të cilat kanë shumë lehtësira për turizëm, por pastaj të thosh prej Kosovës në këto vende është problem për shkak se kushton shumë. Vendet evropiane, vendet e bashkimit evropian janë problem për neve për shkak të aplikimit për viza dhe mesan dhe pritjes së madhe. Një tjetër shtetë cili është letë me ustu, ose të faktën unë e kam pas letë, janë Shtetet e Bashkuarat e Amerikës. Është shumë letë me caktu një termin për vizë në ambasadën e SBA-ve, se sa me caktu një termin për vizë në ambasadën italiane ose në ambasadën greke, në zyrën ndërlidhëse greke. Kështu që këto janë paka shumë ato prej shteteve cilat është ma lehtë me udhëtu me vizë, me pasaport Kosovës. Po ka pasaj shtetet ku nuk mundesh me udhëtu fare, për shembull Georgia është një prej shteteve ku nuk mundesh me udhëtu me pasaport Kosovës. Prapë për sërës, ka përjashtime në disa prej shteteve, me gjithat janë përjashtime që kërkojnë shumë angazhim edhe kërkojnë një arsye ose një ftesë zyrtare për me uftu. Një pyetje tjetër është, a mund të punosh në Sudanin e Jugut? Unë po punoj në Sudanin e Jugut, por jam me misionin e organizatës Kombëtare të Bashkuara, nuk e di nëse lejohet si qëtëtare thjesht nëse lejohet jashtë misionit e kam fjallën nëse mund vje dikush me UQ, por me UN mundet qëtëtare të Kosovës me punu në Sudanin e Jugut. Ka shumë qëtëtare të Kosovës që punojnë në të njëtin mision ku jamon, kryesisht jam në një lokacion tjetër, jo ku jam unë, po ka shumë qytetarë të Kosovës që janë këtu edhe që punojnë, janë diku 20 ose 25 apo edhe më shumë që udhtojnë, që punojnë në Sudanin, me ndjatët e udhtimit gjithkohën. Një tjetër pyetje që do të kisha dëshirë me ju bë, është për shembull me udhëtu vetëm. Nuk e di nëse keni mendu a kishit të udhëtu vetëm ose jo. Pa dashme me ju ndiku në përgjigje, po pres një herë përgjigjen për këtë dhe po ju përgjigjen disa pyetjeve të tjera. Po çka nëse të humb pasaporta? Nëse të humb pasaporta, duhet me kontaktu policin, duhet me kontaktu ambasadën tënde më të afërt në vendin ku je, edhe me lajmëru si dokument të humbur. Pasaj, musim ka humb pasaporta alo asnjëherë, kështu që nuk është përvojë e imja personale, por është përvojë që kam kuptuar prej të tjerëve. Është e merrni një dokument të përkashëm të udhëtimit me cilin mundesh me u kthy në event. Po prapë, si qytetarë të Kosovës, ju lës keni kujdes me dokumente për shkak se nuk kemi mjaftushëm ambasada në për botë cilat munden me në ndihmu me dokumente. Është te për problem. Kështu që sa ma sigur të bani dokumentet e udhëtimet, sa më pak probleme me dokumente aq ma mirë. A mundemi për ndonjë një organizate me udhëtu rreth botës? Nuk di që ka ndonjë organizatë që ofron ashtu udhëtime rreth botës. Ka kompani turistike e cilat ofrojnë destinacione caktume ose itinerare caktume, për shembull Interpit, po ashtu komplet rreth botës nuk kam informatë që ka ndonjë ambasadë, ose ndonjë organizatë tillë që ofron diçka të tjilë. Okej, po shoh që pas kemi njerëz mjaft të godzim shumë,
edhe të guxim shme prej kësaj pyetje. A do të votoni diku vetëm për gjithja që ka ma shumë pozitivitet, kemi ma shumë që thojnë po se sa jo. Me u thu vetëm, ka dy aspekte. Është, ka edhe aspektin pozitiv dhe aspektin negativ. Aspektin negativ lidhet kryesisht me qështjen që për shembull nuk ka kush me t'i bo fotografit, që është pak problem. Me gjithatë ka mundësi të ndryshme se si mundesh me i bo fotografit vetëm. Qofte e bleni një tripod, ose e bën me self-timer, ose i kërkon dikujt që është gjithashtu duhet të vizitu vendin e njëjt me të bo fotografi, në shkëmbim të një fotografie për personi që ta bo fotografi. Ndo njëherë mungon për shembul që me diskutu një qështje të uthimet, ose diçka që ke po gjatë uthimet me dika. Me gjithatë, të thotë, ka aspektin pozitiv. Planet i bën vetë, nuk e nevoj me pritë dika dheri sa të qotë prej gjume, dheri sa ta mëngjes, dheri sa ta bën një dush, të thotë, kur je vetë, gjanat bën pak ma shpejtë dhe mundesh me shfrytëzu pak ma shumë kohën. Pastaj mundesh me bëj itinerarin vetë, të thotë, viziton ato vendet që dëshiron, po shumë e rëndësishme me gjetë dika një shok ose një shoqe të udhëtimit me cilin i keni interesat pak a shumë të njëjta. Normal është gjithmonë është e pamundshme me gjetë dika që është 100% me të njëjtat interese ose mendime, po gjithmonë pak fleksibilitet kërkohet prej gjithëve. Nëse për shembull nuk të shkohet me pa një lokacion caktuar ose një muzej ose nuk do me hunger drejt me një vend caktuar, pak fleksibilitet kërkohet, gjithë jetës kërkohet pak fleksibilitet në çfarë do lloj marrëdhënie, kështu që edhe gjatë udhëtimit. Megjithatë, nëse udhëton me grup është pak më problem. Për shkak se ka më shumë dëshira, ka më shumë pritje, ka më shumë kërkesa. Po mu po më pëlqen që shumica po thojnë që kishin me udhëtu vetë, është diçka e mirë, është një ndjenjë që të ofron siguri, edhe po më pëlqen që shumica prej jush kishin me udhëtu vetëm. Gjatë pandemis, nuk kam udhëtuar gjatë pandemis. Në fakt, vendi ku unë jetoj tash këtu është një kamp, cili është kamp për punëtorët që jemi këtu me UN. Edhe, faktikisht, hera fundit që kam dalë jashtë kampit, ka qenë kur është konfirmuar rasti i parë me korona virus këtu në Sudanin Jugorë. Për shkak se masandej shkriju një lojtë tensioni që këtë hujtë na i ka nëfru koronën, ka pas disa firje në rjetët sociale që me usulmu personat edhe pasuria e UN-it. Kështu që nuk kam dalë, nuk e kam edhe ashtë shumë të nevojshme, për shkak se puna ime është në zyre, si zyrtare administrative, nuk kam shumë nevoj me dalë, me kontaktu me popullsinë lokale, përveç kur shkojnë në market, në treg. Kështu që nuk kam udhëtu diku. Hera fundit që kam udhëtu, ka qenë shumë kohë ma herët. Hera fundit jam këthy nga udhëtimi me 9 mars. Përta që nga 9 marsi jam në Sudanin Jugorë, nuk kam udhëtu diku. Besoj që kam e qenë shumë ndryshe udhëtimi. Jo veç gjatë pandemis, po edhe nëse, për shembull, nëse më bëhet të udhëtojnë për Kosovë, si që është planifikuar me rreth mesit qershorit, kam e qenë diçka më ndryshe, për shkak se duhet me përdor mask, duhet me përdor dorza, duhet me mbajt distancën me njerëz, gjatë që është shumë e mirë, si dhe mos për kulturën tonë, po jo veç tonë, ka në disa vendet që nuk mbahet kjo distanca, si dhe mos për shembull në aeroporte, që ndoshta kam e ndiku pak Covid-in me mbajt pak distancë, për shkak se nuk njihemi shumë për distancë, për ndoshta ndryshën. Okay.
Në cilin vend kam qëndru me më knatësi? Jordani. Jordani kam kalu 2 javë, gjatë punë vite 2017-2018, do të të kam prit vitin e ri në Jordani. Ndështë apë shkak se ka qenë një vend që nuk kam prit që kam e kalu aqë mirë, ka qenë një vend i lezat, që një vend që ka ofru muale, ka ofru shkretir, ka ofru datë, ka ofru qytatë, ka ofru zhvillim, po ka ofru edhe qytat më të qetë, ka ofru me një përmënyre ka ofru gjitha edhe ka qenë i sigur, për kundër që është vend në lindjen e mesme edhe pritja është që Jordania nuk është shumë sigur, për ka qenë pytje, ka qenë vend shumë i mirë dhe vazhdojnë me qenë një për vendeve më të preferu me të mjatë. Pasaj Tajlanda, edhe Tajlanda ofran gjithë shka, ofran për shemë nëse shkonë në Chiang Mai, ofran jungle, ofran ato elefant, mundesh me shku pasaj të pjesa, mundesh me shku në Bangkok, që ofran tempoj, ofran qytetrem, ofran zhvillim, ofran qendra tregtare, ofran transporti në Bangkok, pritja e qytetarëve për me përdor transportin publik në Bangkok, ka qenë diçka që nuk kam pa në asnjë prej këtyre 38 shteteve që i kam vizituar, do të thotë një rend i papam, pa ushtyme me brylla, cili po herë më shpejt në tren, ka qenë një pritje në vij, edhe të cili ka qenë shumë i qetë, ka prit rendin e vetë, gjatë që s'kam pa diku tjetër. Pashtë kam jetu në Chicago për 2 vjetë, atje janë shty Amerikanë që konsiderohen si shteti ma i zhvillum, shtyhen për cili me hymë ma përpara në trenë. Kështu që Bangkoku ka qenë, dhe në Tajlanda në përgjësi ka qenë një tjetër prej vendeve që më ka përqy. Etiopia, thash, është ndryshe, ka shumë vendet mira, kështu që edhe Etiopia është një vend që është i lezat që më dhe javlin në u vizitu. Një pytje tjetër, okej. Okay. Dua të shkoj me familje në Afrikë, si u tharë, jo përshuës, okej. Okay? Ku më së gjërani? Mitë janë 10 dhe 5 vjeqë. Okej. Okay. Egjipte, mundet me u thu me familje edhe me fmi, mundet një me qenë u tharë në Egjipt, përshkak se është komunikacioni dhe sistemi që i lidhë qytetet në Egjipt është i mirë, ka fluturime, ka trena, kështu që mundesh me shfrytzu, ka dhe atraksione dhe për fëmi që munden me u zhvillu, është një qytetë deri tash që kam parë, është goxha i ma i zhvillu më sa pjesë, disa prej qytetëve tjera që kam uftu në Afrikë. Po, natyrisht nëse dëshironi me vizitu, me pas një safari, për shembull, unë s'kam qenë në Kenya hala, po Kenya ofron safari që janë edhe më të lira se sa shtetet e tjera, apo sa kam pas mundësi me bëhu lumpime, në Kenya janë edhe pak më lirë, kështu që mundeni me udhëtu edhe në Kenya. Mundeni me udhëtu në Tanzani, në Zanzibar, është okej okay edhe për familje, edhe për fëmi. Kështu që këto mundeni me udhëtu. Po nuk, gjitha vendet ku kështë pas mundësi me udhëtu vetëm, mundeni me udhëtu edhe me fëmi 10 edhe 5 vjeqë. I vetëm i problem që ka mundet me qenë dështë fluturimi pak i gjatë. Për shembull, nga Turqia që në shfrytëzoj deri në Uganda është i kullëtimi rrëdhë 6 orë. Kjo është probleme që mundet me qenë. Pastaj, diçka që tot me pas parasysh është që distancat në Afrikë janë shumët më dhaja se sa që duken në hartë. E kam bëha dhënë këtë gabim që kam thonë, sështë problem se pre këti qyteti dhe në atë qytetë shkohet shumë letë dhe shumë shpejt. Me gjithat, distanca në realitet është shumë e madhe, për shkak se rrugët, infrastruktura nuk është ta që zhvillume. Për shembull, kryeqyteti i Sudanit Jugor, që është Juba, është diku rreth 400 km larg prej Kujamon, pak a shumë i bjen sa Prishtinë Sarand, nëse nuk gabohem të thotë. Po, i merë të pak të një ditë plot me usu prej të këto deri në Gjuba. Minimum një ditë. Ka mundësi që të merë një ditë e një natë
për shkak se infrastruktura në përgjithësi në shtetet afrikane nuk është aqë e zhvilluar, kështu që gjithmonë duhet me marr parasysh faktori kohë edhe faktori infrastrukturës. Pa kam qëndruar në Kairo, si ka qenë atje. Po, do thot, kur kam uthu në Egjipt, bazën e kam pas në Kairo, masandaj kam uthu në përpjese tjera të Egjiptet. Nuk për di për cilin aspekt, po pyt se si ka qenë atje, po ka qenë regu, ka qenë komunikacioni shumë i dendon, shumë komunikacion, lëj, edhe makina, edhe motora, edhe bicikleta, edhe njerëz në për rrugë, dhe të të është te për komunikacion. Me gjithat e kanë edhe ata e kanë metron, që kam ka bo për shtypje, ka qenë që disa pre vagonave të trenave të tyre, të sistemi të metros, janë të ndonë veçanërisht për vajza dhe për gra. Me një farë mënyre me u mundu me zvoglu numrin e ngacmimeve seksuale, sa do që kjo nuk është mënyra e duhur se si me regullu qështje në ngacmimeve seksuale, duke i nda burat edhe grat, ka mënyra tjera se si duhet me u trajtu kjo qështje, po kjo ka qenë diçka që ka bo për shtypje. Kairo është vend është metropol, kështu që ke gjithë shka, ke shumë njerës, ke zhvillim, është njëllje që qarkullon e për te, edhe është lezat me ullë afër njëllit, edhe veç me qëndru për një kohë, kështu që ka qenë regull, javlen me u vizitu. Ajo që ka bo pak për shtypje në gjithë, është pas një kohë e nëse vazhdimisht viziton tempoj, fillon edhe lodhë shpejt tempojve, sepse dikur fillojnë gjithë tempujt me u duk njëjtë, kështu që vizitan një tempull në Aswan, Luxor, edhe dikur ka nevoj për me bo ndrem të hapsirës, ndrem të asaj që shef, kështu që mundësia për me bo atë në Egjipt është e madhe, përshkak se Egjipti vetë është i madhe dhe ofran plajët, edhe ofran shkretiren, edhe ofran tempujt e faraonve, por ofran edhe qytete. Po, kam qenë në Aleksandria, kam vizitu bibliotekën e Aleksandrias, edhe paka shumë qytetin përret. është zhvillume, prapë për them edhe njëherë, Afrika nuk është si që e ke mendojmë njëve, nuk është Afrika varfri edhe kaqë edhe luftra. Ka zhvillim, ka kultur, ka tradit, ka vende që javlen me u vizitu, kështu që tash, po përmë duke të vetja si me qenë zëdhën se e Afrikës, po definitivisht ja vlenë me u vizitu. Unë ka që kisha për këte kohë, nuk e di nëse dikush prej Gërminit ka diçka, ose nëse ka akoma ndë një pyqe tjetër, po shpresoj nuk e kam humbë asnjë prej pyetjeve që më është bërë. Shpëtim, po, a je... Po, faleminderit shumë Lavdi, për këtë ligjërat kaq të lezeqme, edhe besoj që nxënësat edhe gjithë pjesëmarrësit kanë mësu diçka prej teje, informacione që ndoshta nuk kanë ditë që ekzistojnë aty. Po, ashtu, besoj që këta gjithë janë të lirë që mundën me të kontaktu edhe ty personalisht, qoftë përmes Instagramit që ke Kosovo Girl Travels, po ashtu në Facebook dhe në grupe tjera në cilat mund të marrin pjesë. Dhe për ndryshe ty të falenderojmë shumë për vullnetin edhe kuën që ke marrë për me na këto informacione që janë shumë të nevojshme, po njëjtën kohë edhe të këndshme për me ditë. Se tash e dim që shumica e nxënësave kanë marrë me një moshë ku kanë me pas qef me udhëtu edhe me pa vende të reja, njerëz të reja, kështu që besoj këto informacione do t'ju shërbejnë shumë dhe do të përmendin për të mirë atëherë në të ardhmen kur udhëtojnë.
Faleminderit shpërbim. Po, munden patjetër, munden me website që e kam, është një pjesë e veçantë që kam filluar për punën e vizave, për shkak se thash më herët që nuk ka diku një vend i vetëm që ka informacione për qytetarët e Kosovës për viza. Po normal nëse kanë ndonjë pyetje munden me më kontaktu Instagram, Facebook, një email që kam atë. Edhe iftoj me u bashku të dy grupet në Facebook që i përmenda, që janë për Kosovë, një është për gjithë, një është për vajza edhe për gra shqiptare, për që aty për shkak se unë si kam gjitha përgjigjet. Për atë arsye janë grupet. Ata ka persona të tjera që kanë udhëtuar edhe më shumë se sa që kanë udhëtuar në përbot, edhe i ofrojnë ato përgjigjet edhe i përvojës tyre. Faleminderit edhe një herë Germinet. Ishte kënaqësi me ndje pak situatë ose pak atmosferë të Kosovës kënë Sudan t'ju gëtë. Me gjithë qef, falemderit edhe për tje. Falemderit. Falemderit edhe pjesë ma të gjithë dhe shihemi javën tjetër, në ligjërat e tjera.